Mirë se erdhët. Po Sara doja atë syrin kritik nga lart, mi Sara. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët tek e djela jon. Jemi sërish së bashku 10 orë të mbar, 10 orë të mbar. Kemi vënë pemën e osa lodhur gocat e mia me një zbukurim ande. Me një këte, po sa është lodhur Rea, e cila sot ndryçon e gjitha me bardhësinë e saj. Mirë se erdhe Rea në program. Të kemi shumë gjan. Ndërkohë kemi po ashtu shumë gjan Geri Hasani, i cili është në krye të bandës. Arition si e? Mirë, Aritioni është shumë mirë. Samuel, si e? Ndoshta do të mendoni që kemi ngatruar Kevin, por jo, Kevin është pa kapele dhe më i bukur se kur sot. Na mungon Klausi që ka nisur emigracionin, ka një jetë të vështirë në emigracion, por ne i thamë Klaus mos u mërzit se kemi Tanin. Tani është bashkuar sot. Bësha ka do të na rikthehet edhe Klausi në program. Ndërkohë mos harroni që ky program ka energjinë e dur vetëm nga zonjushat e mia, zonjat e zotrin këtu, ja. Po ju lëun pa ju përmendur. Jemi gati regjia, se kemi edhe gocat e mia në regji. Regjia e Djela Jon, jemi gati për hapësirën e parë. Më pas do të kemi në histori njerëzore një gazetare që rikthehet në RTS nga Amerika. Do të kemi dy personazhe shumë të dashur për publikun. Parashikimin astrologjik, po kemi hit listën, o zot sa shumë gjëra kemi. Nuk e di pse energjia sikur na osbe pak, por jemi gati zyrtarisht ta nisim me atë që është e shtëpis. Ajo mor me pemën se tha Marta. Unë jam tha e zoj e shpis. Vje në program, Krisa! Shke për bemën dhe Krisa. Përshëndetje. Po mirë që ke për bemën. Mjarë me bemën. Po si nuk nasodhe ndojë ndurat. Apo e kemi vjetorin. Prit njerë, se ka ko akoma. Kemi vjetorin e gjatë. Para, kemi edhe mi që ti ke aty në backstage. Ata janë me durata për pa durata. Imagino ti enda ta pa durata. Shtyvet vjetori pa durata. Të da thonë veç për durata shtu kanë bërë. Po kësa herë të kërkon duratat, më Herman? E të mërshme, e kam ndërën të durata. Që që reato aty Krisa, se do flasim vetëm për durata. Por do flasim me mi të programit. E para që vjen tani është Bona! Besoj shumë. Jo, jo. Mendova se nuk na dëgjoje mirë, po nuk e parë se gjithë kjo energji në program. Mua është një kënaqësi tepër e veçantë, një energji pozitive. Tani ne kemi hyrë sot në dhjetor. E kemi gati listën e festës të dhuratave. Patjetër. E ke filluar? E kam filluar dhe është në proces i sipër. A ka ndonjë vend për ne apo? Patjetër. Ratohesh, faleminderit shumë që je në program. Një tjetër Mikesh bëhet gati me elegancën e saj, por edhe me diskutimin që i bashkohet panelit, vjen tek e Djela Jon, Sotira! Të ka rënë një nur të ko, ka se rënë këtë qështën e nurit, se më pani, dil në intervista, jo po këtë vështira, jo po ku janë bura, tu nuk e di, kush e lë vetëm Sotirën? Duhet parë kjo puna. Komplimente për elegancën. Faleminderit, faleminderit. Ti e ke bërë gati listën? E dhuratat. Apo jemi shpejt? Po thashta fillon nga dhjetori, të gëzojmë këto festat. Një dhjetor është sot, një dhjetor është sot. Një dhjetori nis me mendime, kështu që mendo. Unë më ka ngel akoma te festat e nëntorit. E nëntorit. Kemi hyrë në dhjetor sot, kështu që mirë se erdha në program, faleminderit. Ishte shumë kënaqësi. Ato, është kam shumë xhan. Një tjetër, miki imi i programit e gjitha televizioneve, Felix! Si e? Mirë të mirë. Mirë. Me duratat, me idet, këtë djetori të përfshin, apo së është për ne djetori alëm, e? Varet? Varet, duratat bën janë personale, bën diçka simbolike. Ti pret diçka për këtë dhjetor? Ke një dhuratë që t'ka ikur truri, e ke parë diku, kalove në dyqane, dua, apo?
Po, një Azelblad HSL. A, mirë, nuk dashka asgjë. Nuk dashka, i ka kështu durata, Felixi, me ndohë mirë, Ermal. Realu është durata e kësaj të djele me bandën dhe jemi gati për t'isur kështu programin tuaj preferuar. Jepi Rea. Po mendoja Felixin, që është një nga pasurit kombëtare të artit fotografisë, këto të dyja e ka mendet tek celulari. Kur merresh ti me aparat, këto s'dinin ç'ishte celulari. Na çmendëm gotrat me celular. Këndi andej, këndi këtej, nuk jam të rrezik, kot vështira këto Felix. Apo kot sëmundje, është sëmundje, sëmundje. Pra, Felixi është në këtë panel si mjek, mjek i fotografisë, si sindromës së varësisë nga fotografia. Ti mërzitesh, apo thua, hajtë se do mësojnë, a mundet të kapim ne fotot bukra nga një aparat celular sot e konkuron aparatit të ndë zyrtar? Së duhe, aji është për tjetër gjë, aji ka vlerën për fotografimet në distanca, për printimet mdhaja, celulari, është më tepër për rjetet. Por ama ti thua me krenari, pysni babën për fotografi. Jo, jam të rejqër sepse... Para do kohë më bëri përshtypje një gjë me një personazh, ngrita aparatin dhe ajo automatikisht shkoj. Domthonë këtë se kuptoj. Jo, ti mund ta mbash për presion, rrise e nxora aparatin, se është qikë shqipja e sikletsh me aparatin, aman keqen. Dhe shbërë smundje. Sot i ti e ke më të thjesht të ndajsh nga aparati, apo të ndajsh nga një mashkull? Dhe kur ndajsh nga një mashkull, është fundi botës, apo rinisjeta? Që të shkojnë pak të këtema, Krisa, se e njësë me maestro Felixin, po kemi ardhë të klasin për divorcin, për ndarjen. Është pyetje shumë e vështirë, por në qofë se nuk do isha i lumtur me këtë mashkullin, do zita më mirë të ndajsh nga këj mashkullin, se sa nga telefoni. Dhe telefoni mi e pëto kënajsi të e veta, edhe këto fotot që ndo njerë t'ingëllojnë që ne jemi të varur, unë për shumë le kam antistres. Okej, ndo njëherë më duket vetja pak ndryshe. Burin. Burin antistres. Burin pa tjetër që është antistres, nuk diskutohet fare. Po tani më farni, po flasin për burin apo për aparatin. Ate e thot Nietzsche. Kur nuk është qiko, në qosë se po, në qosë nuk do më dhe do lumëtur, dhe nuk do ndihesha më mirë, nuk do isha versioni më i mirë i vetës, do preferoja të ndahesha nga burin. Tani, duke të shusë si kur undava për një fjallë goje, po do të ashtjelojmë në vazhdim, se ka shtu e shumë porta. Sepse në fakt sot, jemi në kohët kur ne sot pondami për një fjallë goje, nisim kështu e odhi shashkën. Për më pak se një fjallë goje. Për më pak se një fjallë goje. Për më pak se një fjallë goje. Bona është bërë shumë izi tani, dikur prindrit që thonë, ju kemi rritur me 1 milion sakrifica, 1 milion probleme, po kam duruar dhe babin të keqen mami, babi thot kam duru dhe mamin të keqen babi, e kështu shkoj kjo punë.
Por kanë qënë dhe janë bashkë, sot është shumë e thjesht një fjalë goje, unë me bonën e divorce. Po, shiko, e disë është puna, po qiko është në fakt dy brezat, brezi më parëshmë dhe brezi soqëm, më përpara ka qënë një familje vogël që jeton të një familje të madhe, pra ishte Nëna Gjyshi, Vjeri, Vjera, Gjagjaj, Hala, etjer, etjer. Gjyshi që edhe në fakt edhe tradita ishte tjilë që ishte shumë e vështirë divorci, sepse ishte edhe paragjykimi, futeshin edhe shumë gjërat të tjera në mes, për shumë po qikosh edhe pjesën femërore, shumë prej vajzave në atë kohë kishin vetëm një shkollë të vjeçare, maksimum një shkollë e mesme, kështu që dashi pa dashi nuk mund të dilnin të pavarura për të, ose për ta marrë kaq letas divorcin. Kurse sot gjërat kanë ndryshuar dhe kjo në bazë edhe të lajmeve, pra është bërë si një normalitet i ri, një normal. Pra ti thua ky status i social, ekonomik, arsimor që ka femra gruaja sot, i jep të drejtën më shumë asaj të japi letësi divorcit apo ndarjes? Letësi, po kjo është një prej faktorëve. Një prej? Ka shumë faktor pse ndodh divorci, por me qënë se folëm, thjesht edhe një faktor i tillë e bën më të lehtë divorcin sot, por normalisht ka shumë faktor dhe është faktori social, ekonomik, është tradhtia, për shembull, është janë... Ti nuk e fal tradhtin, Bona? Shikoj, tradhtia është... Apo të shomi, Bona, në dritë suri, po të shomi. A e fal tradhtin apo jo? Jo, nuk e falë. Nuk e falë. Jo, jo. E falin traftin? Mendoj që jo. Do më të në fazën... Atë disa sekonda publicitet. U mendua pak. Kishte pak publicitet, sot i janë në këto momente. Kështë e fitove të një përgjigjet një njështë? Qa mendojnë se është ajo, qka të do të vrasë më shumë? Jo, mendoj vetëm në qasë... Jo, vetëm mendoj që në qasë të do kemë fëmi, edhe duke qënë se unë jam rritu në një familje të shëndechme që jam rritu me mami dhe me babin, është kjo që më step pak edhe të mendoj që a do të falje të ratëtina, po jo. Qëse nuk do mendoj a fare asë një sekundë, do të shra direkte jo dhe me jo të madhe, por... Por nëse mund të flasim e për e fanat për shumë, mund të justifikon të traftin? Edhe duhet analizuar, tani se tani po quajnë trafti edhe një like në Instagram, fillojnë konflikte... Ne nuk po e bastardojmë biseda, ne po flasim për një trafti seksuale. Dhe me që më the ka fëmi në mes, duha që pak të Feliksi, se është në jargon dhe jo kauz ose jo sociale, që shumë njërës kanë luft në shpi, po rinë për shkak të fëmive. Kjo është gafa më e madhe që bërë, sepse kjo është dhe trauma e shoqërisë tonë. Duke qënë, kjo është dhe e huazuar në vite, pra është e trashiguar, jo e huazuar, më falë, është e trashiguar në vite. Kemi raste kur burri dhunon femrën, kemi raste kur burri trafton dhe femrën e ka si thjesht një lodër, kemi raste kur e poshtron edhe në sytë fëmijës apo gjërat e tjera. Dhe nuk bëhet divorci për një arsye shumë të thjesht, për hirt se kemi fëmi, për hirt të fëmive, dhe harrojnë që atë fëmije traumatizojnë, e të shojnë drejt një rrugë pa kthim, mund bëhet dhe vrasës, mund bëhet edhe një kriminel, mund kaloj dhe në kraun tjetër. Pra, nuk, ajo që thot Volter, është martesa dhe divorci janë të lashta, me pak i avë diferencë. Diçka që nuk funksionon, nuk funksionon. Tek e fundit, martesa është një kontrat. Si shbëm një kontrat me një biznes, një kontrat me një vëndpune, është kontrat. Funksionon, pra i shkosa funksionon. Por, në atë moment që nuk funksionon më, logika, njerëzit civil, njerëzit e qytetruar, pavarësisht ka tundit ton, mjafton me një dhënje dore, me një akt notarial. Ska nevoj për gjykata, me një akt notarial të thjesht, merren vesh si njerëz dhe ngelen miq. Ngelen miq, duhet të ngelen miq për arsyen e thjesht. Në rastet kur kanë fëmijë, funksionon shoqëria. Në rastet kur nuk kanë fëmi, prapë shëqëria funksionon. Pse? Kanë kaluar një pjesë tjetës. Ti e dakord me e zëru historin, ka shumë qifte. Mos fokusohme vetëm ka po nuk ka fëmi në këtë raport, po në momentit që shkëputen, e zërojnë historin të shkuarën, gjdo gjë që këndarë me zonjën, zonjushën tënde, dhe nuk duan t'ja din ma ashtë, normalit të zërosh befas të shkuarën tënde me manjollën se ti undave? Mua nuk më duket... Më falë se taksa manjollën, po po the e përkenën. Mua nuk më duket normale, sepse armicia dhe urrejtja
janë gjëra që të çojnë në pasoja të tjera. Ne po shohim përdit se si maskilizmi, egoizmi i maskil që ka ky komp, arrin në shantazhe, në trysni, në presione, nëpërmjet rrjeteve sociale, nëpërmjet telefonatave, për ndjekje. Pra, janë disa gjëra që ka ardhur një moment që ky vend edhe duhet bëhet. Pra, le të jemi të gjithë civil. Dona, nuk e dini se për ty është e duhura, mund të themi, ajo mesmi ardhë, nëse me një ish partner mund të ruajmë raporte miqësore, kemi apo nuk kemi fëmi? Në ratë parë... është e durë kjo gjë? Tani, ne po flasim, besoj të gjithë jemi në një mendje me Felixin, por le të vim pak të kjo shoqëria e kaq kontrasteve, e dhunës, e shoqërisë që shikon të novela nga mëngjesi deri në mbrëmje, shikon TikTok nga mëngjesi deri në mbrëmje. Mund ta kesh ti mik atë që nuk është më partneri yt, që nuk është më bashkëshorti yt. Po në ratë parë duhet të them, unë besoj që divorci është një e keqe e domosdoshme. Do me thënë, kur dy persona martohen dhe, se po flasim për martesën dhe divorcën, martesën si një lidhje që ka brënda në fillim dashurin dhe respektin, por martesa shton edhe pjesën ligjore të gjërave. Dhe kur çfarë ndodh, ndodh që shpeshherë unë shikoj shumë çifte që divorcohen pa... në fillim pa u kujdesu, pra pa marë ndim, sepse kanë, nuk duan të kalojnë në përmjet asaj ndimës që mund të... Ndim të shkojnë kontekste. Ndim të shkojnë tek një këshillues, edhe për të folur për probleme... Pra të tua pakto terapit e qiftet. Për qërë duhet psikologu, një pyetje kam. Për qërë duhet një psikolog... Ka lidhje paralele, qëfar ndime do t'i kërkosh për ati? Disa gjëra duhet të adresohen, nëse unë drejtoj një organizat për nëna dhe unë shikoj shumë nëna në shumë qytetet të ndryshme që kalojnë për abuzime verbale, në për abuzim fizik edhe abuzime psikologjike dhe nuk flasin absolutisht, pra që ndrojnë në vëndin ku janë, pra nuk e adresojnë, do më thënë mund të flasin me një person në familje dhe nuk adresojnë, pra nuk bëjnë asgjë për të adresuar problemin e tyre abuzues me bashortin e tyre për shkak të shoqërisë, për shkak të komshinve, për shkak se kanë frikë... Bona, se me ndonë së në të këpra pra gjukonë nga divorcë, kanë frikë sepse po të divorcohen, ato nuk kanë asë mbështetje financiare, nuk kanë asë një mbështetje të njëzë... Po kush është ajo që peshon më shumë? Mbështetja financiare apo fakti i paragjykimit nga shoqëria? Të dyja bashkë, po edhe pjesa financiare ka shumë nëna, le të themi që për shkak sepse nuk kanë pjesën financiare, nuk mund të rrisim fëmijët e tyre, sepse i bie që ata të shkojnë në punë dhe pasaj të vinë në shtëpinë të primojnë dhe punë. Ne kemi vërë që kohëve të fundit të paktë, numri i ndarjeve janë rritur, ndryshe nga vitet e më parshme dhe sot është nuk kanë njëri. Është bërë gjithë tendencë modë, jo, të tregoj një rast të thjeshtë? Pa. Se unë kam dhe një rubrikë tuk e kafja lagjes që e themu. Betëm e ma mos në nëzirë, së s'kemi qefë në shkun gjyqë. Një qift i ri ullur në tavolinë në gjitur. Zakonisht unë bëja të ritualin e mëgjesit, pi kafe në mëgjesit, shoflajmet e gjitha. Bjali i thot partnerezve të lute ma i pak ujnë, se ishte largë, ishte i mështetur, dhe vajza që i përgjigje ti po më komandon mua, u që dhe iku. Pra, këtu kemi një rast ose mësak një problem shumë të masë social. Pse? Shumë ojëfë, shumë ojëfë, që meren me mështetjen e të drejtave të grave, e këto njëri ndër mështetësit më të madhë të botës femrës jam unë. Pa dashje e kanë quar të gjithë gjënë dhe situatat, i kanë quar në një drejtim ku në pakuptimsin e tyre, frustrojnë dhe frynë situata ku gjërat shkojnë drejt divorcit. Divorcit janë bërë si grip. Pra... Po pse mendon se janë bërë si grip? Cila më të darësue? Arsia më e thjesht. Cili është ndikimi? Ndikimi është shumë i thjesht. Fuqia,
e gruas, pra ne jemi të pavarura, jemi të deri dia. Po më thua kjo propaganda? Po më thua kjo propaganda? Propaganda. Kjo është propaganda. Nga rritet sociale. Pra një grua e sukseshme në karrierë mund të jetë dalë. S'ka lidhje me këtë. Jo, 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 nuk ka lidhje me këtë. Ka lidhje rritet sociale. Rritet sociale janë bërë gjëja më e frikshme në kombin ton, në vendin ton. Si tek fëmijët, ashtu dhe tek të rriturit. Unë shoh rrugës, eci, dhe shoh rrugës, femra, që gjatë gjithë kohës, mbas çdo 5 hapash, rrinë këshu, këtu. Po mirë, mos i gjykojmë dhe të para gjykojmë. Tani këtu futëm me para gjykime, kjo është para gjykime, kjo është mund ta bëjmë me shumë çift të gjithë. Problemi është, mund ta bësh kur ti dhe unë, nuk e mbar. Nuk ja ta shoj pa ku do shkoj. No, no, se nuk e mbarova. Feliksi duket i tmerrshëm në panele, nuk e mbarova. Të palajmëroj sotira, ç'a bën Feliksi? Përveç se është dashuri më vete, duket i tmerrshëm në panele, grindet në më lër ta mbaroj. Grindet në panele dhe sa mbarojnë xhirimet në RTSH, e shikon në kafe me të ftuarat e mia. Është i lezetshëm. Është diçka e mal. Kjo nuk është problemi i një fotografie që bën, që thotë quhet normale. Sotira. Po kur është me karrocën e fëmijëve, ecën, shtyn karrocën dhe e ka mendjen ke telefoni. Po tani mos gjykove të femrat, ke dhe meshkuj tani me karrocën që nuk dinë sa mbajnë karrocën. Probleme, meshkujt kanë probleme të tjera. Po meshkujt i ke parë se çfarë bëjnë? Një sekond, meshkujt kanë probleme të tjera. Mos ta bëjmë të ndarjen tani, femrat kanë këtë gabim, meshkujt kanë. Jo, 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 meshkujt kanë probleme drastike. Për aq kohë sa akoma dhe në 2024 femrën e shohin si pron, ky është problem shumë i madh. Se nëse ndalim duat i futem kaq shumë analizë. Kush e bën këtë diferencë sot? Unë mendoj një. Mendon që se the nuk dua ta shohim gjinore. Po, ama dua të them këtë gjën. E kanë sot gocat më të lehtë të mendojnë për një ndarje, s'po them te divorci fëmia se ato janë analiza më të thella, sepse është një agent e jetës së lirë, të libertà, se këto janë kohë që po jetojmë, apo se në fakt njeriu lind vetëm edhe këtë lirinë e shijon edhe në këtë momente. Shiko. Ka një agent për ta parë jetën kaq easy, si thot Feliksi, propaganda agent, data agent të emisionit. Unë mendoj që qenia njerëzore është e programuar të jetojë në simbioz, të jetojë me dikë tjetër. Të vjen edhe një moshë, gjatë gjithë jetës kemi etapa të ndryshme, kemi ndryshojmë si njerëz, ndryshojmë mënyra se si mendojmë, se si shohim gjërat. Ka momente të cilat ne duam të shijojmë lirin dhe shumë mirë të jemi të qartë me veten tonë. Unë tani dua të jem e lirë, dua ta shijoj. Por në momentin që unë do kem një partner, duhet të jem e sigurt që e kam kaluar gjithë këtë fazën dhe mendoj që nëse partneri është i duhur, ti mund të jesh njëri i lirë, mund të jesh dhe njëri më i mirë dhe njëri më i lumtur, nëse ti je me njeriu e duhur në jetë. Por ajo që shoh un problem në kohët e sot me papargjykuar femra dhe meshkujt, femra që bëjnë foto, më fal, nuk e kam në këtë rast, apo meshkujt të cilët janë të papërgjegjshëm, mendoj që ajo që kemi në problem më sot është se ne jemi kthyer në qenie egoiste. Ne po mendojmë vetëm për veten tonë, nuk mendojmë më në veten e tretë. Ne mendojmë un, çfarë do bëj un, që ti të kesh një lidhje, që ti të kesh një lidhje të shëndetshme, duhet të mendosh në veten e tretë. Kush e stimulon të egoizëm? Që ne sot po mendojmë për veten, ndërkohë prind dritan, e ta bona, kanë jetuar dhe me vjerën, edhe me vjerin. Ka shumë shkaqe që në familja, si janë edukuar, si janë rritur, si janë rritur si femrat, si meshkujt. Meshkujt, për shembull, mund të janë rritur të përkëdhelur shumë nga nëna. Dhe fillojnë dhe e kërkojnë atë modelin e nënës edhe tek femra që kanë përballë. Janë egoistë dhe duan gjithkohës të marrin atë vëmendje dhe të dihen. Po s'di më bën një gjë. Gjëz me kaq të drejtë. Ka të drejtë. Drejt. Po ti s'di më bën. S'di më bën një gjë. Por duhet të jesh edhe tolerant, pra mos të jesh egoist. Ta pranoj, unë nuk di, më fal vetëm pak. Po. Do të thonë ndaj është që nuk duhet të jesh egoist. Në çonse nuk di të bëj një gjell, po them ndaj të jesh tolerant. Unë pastadova bisedën, po këto kanë qenë her pasere në jargon të është mendimi im, do të thonë unë kështu e shoh, që është çështë egoizmi. Vim nga një shoqëri, vim nga një shoqëri ku të rrije me një djalë quhesh rrugaçe dhe mashkulli që rrinte me një femër quhesh rrugaç. Brezi im i dimir këtë gjëra. Po, i gjitha unë, pa tjetër. Dhe, edhe unë e kam hasur dheri vonë. Por mos të në akoma, kjo vazhdo në akoma, më beso, jo, tani... Jo, se më kjas nga dalë, nuk duhet okay. Kjas shpejt. Se ndryshe s'do në kuptojnë. Këte këtë të dokumentuar dhe në filmat shqiptarë, që është një gafe madhe për t'i hequr, është një film, një djale dhe një vajzë, ku fëmija i vogël, 6 vjeçar, e pyet mamin, a është turp të rish me një vajzë? Pra, ne vim nga kjo botë,
Një mentalitet i trashëguar. Mashkulli ishte lideri. Jo, lideri mund t'jetë një femër. Dhe fatkeqësisht këto gjëra Felix ndodhin edhe në zonat rurale. Vazhdojnë të ndodhin edhe në zonat rurale, pra në zonat e pazhvilluara. Atje kemi ngjarje horror se sot je mori lehtë situatën në Tiranë, por në zonat rurale kemi katastrofë. Me marrje jetë, ngjarje të tmesshme. Është vetëm një gjë që ky popull duhet të mësojë kulturën më minimale. Pra, ka ende rrugë ky popull për të kulturë minimale? Mund të udhëheqë një femër, mund të udhëheqë një mashkull. Këtu nuk është çështje egoizmi. Në qoftë se një femra shpeshherë nisur dhe nga instiktet, sepse femra ka instikte, mashkulli gabon në instiktin e tij. Femra nuk gabon, sepse ka instiktin e mendjes. Femra mund të jetë udhëheqëse. Femra mund të udhëheqë diçka. Mund të udhëheqë edhe familje, mund të udhëheqë edhe një biznes, mund të udhëheqë edhe një gjë tjetër. Por, ne nuk arrim do të kuptojmë këtë. Pse? Sepse ne, si shoqëri, e mbartur në vite, në shekuj, ka një trashëgimi. Ne kemi një kulturë osmane, ku femra është thjesht një shërbyese, femra duhet lajë rroba, duhet gatuaj, duhet rrisi fëmijën, dhe mashkulli mund të bëjë çfarë të dojë. Pra, që këtu ndahen gjërat. Madje edhe pasoj ka mundësi cila... edhe të trajtojmë, ose mashkulli sa të duash. Ka lezet me pas edhe pasoj... një... Pasoj e cila në vite dhe në shekuj, jemi këtu ku jemi sot. E vërtet është. Duket sikur ne po bëjmë batuta, po janë gjarje të tjera. Dilni me makinë një femër në timon dhe një mashkull në timon, mashkulli bën tangërlik, i thotë i kërete. Pra, ne nuk kemi kulturën. Kur shqiptari të mësohet të puth dorën e një femre, domthonë atëherë mund shifet një dritë jeshile. Kur the mund të gjoni deri në fund se është më bash kavalier tjetri. Ata që ta pak më parë me vajzën dhe djalin që vajza u ngrit nga tavolina sepse djali kërkoi të sillte shishe në ujë, tu dhe ndryshon, mbasi asaj mund të jetë dukur si urdhër ose në atë marrëdhënie mund të ketë qëndruar për disa kohë. Unë kam 33 vjet në media, nuk kam pak. Shpesh gjatë punës time të përditshme shoh gjëra të çuditshme. Pra nuk ja them basë në një formë pak sa urorore, janë këto, djali... janë këto frustrimet, janë këto fryrjet e momenteve që femra e lirë. Femra është rob i mentalitetit, po kurse si nuk mund tjetë e lirë. Pra, nëse, të japë një shëmbull shumë banal, nëse një mashkull trafton e ka të shkruar në balë, nëse një femër trafton, nuk ka birë nënë ta marrë vesh nëse nuk do femra. Pra, janë gjëra të kundërta. Bona e shikon kështu? Janë gjëra të kundërta. Unë në fakt... Sepse shkencërisht, femra është 18% më zgjuar se meshkull. Më fal, mund të them diçka? Po, atë kundën e... Të vi pak tek te njolla, se edhe kjo është pak shumë e theksuar. Njolla e një zonje të ndarë, të divorcuar, apo e një vajze që ka ndruar 3-4 partnerë deri në momentin që është sot tek 30-40 apo ku të duash. Numri partnerëve është një njollë për të mos e bastarduar tek divorci apo tek marrëdhënia pas martesës. Po numri partnerëve ke meshkujt, është njollë. Është krenari për shqiptarët. Ashtu ë. Për shqiptarët është krenari. Po këta meshkuj shkojnë me femra apo me njëri tjetrin? O, Ermal, a mund të një gjë? Ka një njollë perceptimi? Po, pa tjetër, sepse varet nga vetë personës, do më thënë, vlerat dhe virtytet e një personi, por unë duhet të them diçka, sepse ne, gjithka që ne thamë dherë tani, ne shikojmë sjelljen e njerëzve, majën e icebergut, po të shkojmë pak poshtë, ajo gjë që ne nuk shikojmë, ose le të themi ndryshe edhe për njerëz që na dëgjojnë, ajo pema e bukur, shihet se sa të forta i ka rënjët, sa të shëndechme i ka rënjët. Nëse ne shikojmë një pemë që s'ka fruta, do të që ka diçka aty tek rënjët që nuk funksionon. Edhe tek martesat sot, po të shikojmë, arsye pse nuk funksionojnë, nuk janë kaq thjesht, kaq si përfaqësore se është celulari, se është teknologjia, jo. Unë mendoj që rënjët janë, është pjesa që është mungesa e mënyra se si egziston kjo pjesa e zhvillimit, pra se si zhiden konfliktet. Shpesherë shikoj që ne nuk dim të zhidim konfliktet. Pra ti marshon mos gjuhës së përbashkët për konfliktin. Mos gjuhës për komunikimi, falja, mos zhidhja e problemeve, pritshmërit që një qift kanë me njërë tjetë, një burë dhe një grua, në që se këto pritshmëri nuk
nuk takohen, normalisht do ketë nuk ka komunikim sot sot njëra, ja të shkoj pak mendoj që problemi në gjykatën e Tiranës i janë. Vetëm shkoj pak të sotit tek mungesa e komunikimit. Unë mendoj që problemi më i madh në çfarë do lloj marrëdhënie, jo vetëm në midis marrëdhënies së një zyrtarizuar në martesë, po është mos komunikimi. Duhet të arrish. Nuk ta kalon gjinore. Jo, unë nuk dua ta kaloj fare gjinore, realisht mendoj që të dyja palët kanë probleme si në tradhti, si në divorc. Mua bëhet shumë qefi dhe jam shumë e lumtur për fjalët që ti them përpara dhe që mbron femrat, realisht përgëzoj. Kam 30 vjet që them një të dyre. Realisht më kënaqe. Dhe të përgëzoj realisht. Kur thashun që është i mirë të dëgjohet deri në fund. E shikon. Por unë nuk e shoh fare gjinore. Unë mendoj që pyetja është e thjeshtë, Ermal, pyetja është e thjeshtë dhe për të dy zonjat. Okej. Si ka mundësi që në gjykatën e Tiranës të rrethëve ku duhesh ti? Ka filluar divorci i moshave madhore. Pra, ai ndahet moshën 60-70 vjeç se s'më përputhet karakteri. Ju desh aty 60. Po, ju desh. 50 vjet për të kuptuar karakterin. A mund të ndahet sotira 60 vjeç nga Ermali? Mund të ndahet edhe për gjigjen. Tani çu je feministi? E bëra paradis. Çu je feministi? Ja, femra të lira të thonë me ne jemi bashk. Të të 60-tat, ty të vjen në majtë undës nga unë. Do të divorcohesh 60 vjeçë nga Ermal Peçi apo për shkak të rrethanës historisë, backgroundit jetës? Jo, me ty nuk isha divorcuar, një. Po lëre tani se unë 60 vjeç nuk më duron dot, po a mund ta merri këtë vendimarrje? Do të thon, për te shaka së solli Feliksi, po vërtet edhe në çiftet e mëdha në mosh ka shumë divorce. Po ka, mendoj që arsyeja kryesore është që janë martuar shumë. Mos ka qenë fake ata, mos nuk kanë qenë të vërtetë me jetën e tyre. Unë mendoj kështu që janë martuar shumë të vegjël dhe janë martuar në një moshë që as nuk e njihnin njëri tjetrin. Po pse zëvon pikërisht ti martosh 60 vjeç të ndaj, mund ndahesh edhe 40. Ja ta dëgjoj. Ja se ma hoqë atë që do thosh. Do me thënë, mund të ndodhi diçka e tillë. Gjatë viteve, një nga partnerët arrin që të zhvillohet më shumë. Sepse duke martuar të vegjël thash, ti nuk e di se çfarë do. Unë për shembull e kuptoj më vonë se çfarë dua. Ndoshta edhe në moshën 40 vjeç nuk ka limite. Domethënë dëshira për të bërë gjëra në jetë nuk ka limite. Mund të vi edhe 40 vjeç, edhe 50 vjeç. Ti mund të vendosësh të ndryshosh punën, jetën, veten tënde 50 vjeç. Dhe të ndodh që partneri që ti ke në krah ka ngelur në vend, nuk është zhvilluar sa ty. Dhe ty të leverdis më shumë që të divorcohesh, ndoshta ti thua lart qoftë kur e përmend divorcin? Lart qoftë. Patjetër. E thua lart qoftë, je nga ato që të trëmb si ter, mendon që është një moment jo i dur që shënjon jetën në çift? Unë mendoj që për çfarë do lloj moshe, divorci është për mua, unë do ta quaj si dhimbje divorcin. Sepse, domethënë, vërtet është dhe shpëtim edhe dhimbje, por po domethënë ka të dy anët e medaljes. Por kur ndan jetën me një njerëz, ti ndan shumë pjesë nga jeta jote, mësohesh me atë person, me të mirat edhe të këqijat. Aq më tepër kur ndërton marrëdhënie. Domethënë keni ndarë shumë gjëra bashkë, dhe kur vjen ajo pika ti të ndryshosh, të ndikon psikologjikisht, patjetër. Ti do fillosh të ndryshosh rutinën, nuk je më me atë person, je mësuar me të mirat edhe të këqijat e atij personi, sidomos kur ke rritur edhe fëmijë bashkë. Por ana tjetër, që është shpëtim, në momentin që unë po kalojnë ekstreme, nuk më po them vetëm se nuk keni një përputhje një ditë bukur dhe do ndahemi. Po në momentin që... Në momentin që unë nuk jam princi që të kam plotësuar 60 vite të gjitha dëshirat e mundshme. Do duket krahasim banal, po diferencat dhe balancat financiare sot janë shkak i shumë debateve, sherreve dhe ngjarjeve të rënda. Të kam bajtur si princesh, tek 60-tat më mbaruan të gjitha lekët nuk kam. Aty unë jam armiku jytë, a mund të ti të ndash jetë me njëri që nuk të plotëson më financiarisht, si që të ka plotësuar? Shiko, unë mendoj që në që se do më dikush do më ndimon të financiarisht. Jo para kameras, mendimin të vërtet, prandaj po të them. Pra pa kamerave, unë po mendoj, në që se dikush do më trajton të mua si princesh, dhe këte e them këshu me bindje të plot, është e sigur që doja ktheja. Doja ktheja? Duhet pa tjetër më beso njeriu. Dhe më dhënë është një shpreje, është një shpreje, bëj mirë, sepse do të kthehet në mënyrat të papritura. Dhe mendoj që njeri u do t'jetë minjohës. Nuk e beso, Felix, të fare këtë gjënë që po ngella unë trokë, do rishme mua. E di qëfar, jo, mendoj këtë gjënë që realisht, deri më sot, mos ta kaloj këshu dhe si personale, por jam munduar gjithmonë të jemi pavarur dhe të kem ekonomin time. Dhe do t'a vlerësoja shumë në qofë se dikush, mos ma kishë kuptoni që do më ndimonte me të mira materiale, sepse
gjërat e mira dhe materiale i duam që të gjithë, por mendoj që do ta vlerësoja shumë dhe do të isha shumë mirënjohëse. Nuk hidhet poshtë ai moment apo ai njerëz që të ka bërë të ndihesh mirë, që të ka ndihmuar. Sidomos partner, unë mendoj që nëse dikush kujdeset për ty. Pra ti nuk do më tregoje divorcin nëse unë do të isha trok. Jo, e di pse, sepse të vjen nuk është punë interesi, po të vjen një moment që dashuri besoj që nuk do ketë më, ato shkëndijat nuk do ketë më. Por ka respekt, atë nëse nuk kam as respekt. Njeriu ndaj, ne ndajemi njerëz, ndajemi njerëz, sepse kemi ndjenja, kemi mendime. Bona i ke menduar dhe i beson që janë një nga shkaku kryesori i divorcit. Janë një ndërshkaqet patjetër dhe pjesa financiare është shumë e rëndësishme në jetën e një çifti, por nuk është gjithçka. Ti përgjigjen pak pyetjes. Po e mendon ti më artistën divorcin me mua 60 vjeç, më gjithë jetën, edhe ti, ë? E thmerrshme, edhe Bona flasim. Do hapi me Felixin do një këshill veç të braktisë, ose kemi çfarë bëjmë Felix? Te 60-ta tona. Te 60-tat. Mendoj pak edhe për ju që na dëgjoni, kur jeni martuar, gjithmonë është janë ato premtimet, unë do të dua në të mirë, në të keqe, në sëmundje, në shëndet. Se beso ke fare ti, por martesa e parë është bërë 2330 vjet para Krishtit. Po, një sekond se dua ta mbaroj pak mendimin. Dhe kur çiftet martohen, nuk ja kanë idenë e këtyre fjalëve që thon, nuk ja kanë idenë. E kanë me të lexuar, jo me të jetuar. Dhe në fakt ajo respekti vërtet dhe dashuria vërtet shikohet me anë të sakrificave, se çfarë bën ky çift nuk varet thjesht nga ana financiare, se si bashorti ndihmon gruan kur ajo është e mërzitur, e trishtuar, kur ajo ka lodhur. Tani ti shikon shoqet e tua si sotira me kompani që s'lën Amsterdam e Belgjik pa bërë një herë në muaj dhe unë s'i plotsoj dot. Tani s'të vjen plasja aty. Nuk më thua mua çfarë burri je ti që s'më çon në Belgjik. Po shikoj, disi është puna mua, më duket sikur po flasim vetëm për Tiranën. Jo. Po po të shkojmë pak, hajde të shkojmë në vendet e tjera si në Elbasan, në Laç ose në Shkodër. Nuk kemi këto pretendime, e di. Po ti e di që unë jam i stres tani ta bëj pak situatën në kripe sheqerse ndryshe. Nuk jam. Po do vjen keq tani. Unë i them Krisës të japi shprehje ato Krisa. Ti japim disa shprehje të mund që pse jo, mbase mund të ketë prapë debate dhe të shohim pak. Për të korrigjuar diçka të vogël më. Ja, je dakord me këtë, me ty do nisim Felix, se kemi. Do një divorci është gjëja më e mirë që mund t'i ndodh martesës, Felix. Martesa në vetvete është një krim, për aq kohë sa duhen dy dëshmitar. Okej. Kështu që është gjëja më e mirë që mund t'i ndodh martesës. Është të mërshëm, ri pa me kam, të plum kishe besoj, e? Sot tira kemi një... Pa, mendoj që pa. Edhe për ty është njësoj? Sinqer, po për Bonën? Bona? Unë e thash që është një keqe domosdoshme. Pra, është pika e fundit. Pra, nëse gjërat nuk funksionojnë, por unë gjithmonë kam dëshirë që t'jap shpresë që një çift të filloj të punoj një për martesën, pastaj të dorëzohet. Po nuk mund të dorëzohet. Djeli ka emrin Bona. Serobiane, Serobiane. Kemi një shprehje të dytë, e kam për sotin. Këtë soti je dakord ose jo, ma kundështo ose jo, nëse ajo thot lam të mirë, dikush tjetër do të thot përshëndetje. Patjetër. Shumë e bukur kjo, më pëlqen shumë. Njerëzit nuk i mbajnë dot me zor, madje unë mendoj që njerëzit lëri të lirë, kush të do vërtet. Nuk e nevojë lindje së tyre? Po, po, patjetër, patjetër. Varet nga arsyet, por në momentin që është një lidhje toksike që të mbyt, që ti nuk arrin dot as të kesh as mendime të kthjellta kur ke një partner toksik, është realisht një lindje. Një zonjë divorcuar divorcohet edhe nga shoqet, nga komshinjt, në kuptimin që braktiset, gjykohet, paragjykohet. Një mashkull ka frikë të afrohet se ajo ka qenë e martuar me Ermalin. Është një njollë kjo për ndërtimin e kësaj rilindje? Jo, unë nuk e mendoj kështu, asë nuk dua ta mendoj, prap jam me këtë mendimin. Tia, mund të shikojë të konsideroj një mashkull? Dashuria nuk ka limite. Soti, a mund të më konsideroj e mua? Unë këtë mendje kam dhe unë kështu mendoj. Soti, unë jam i divorcuar. Unë dua ta besoj, Felix, sepse më ka. Soti, unë jam i divorcuar, kam edhe dy fëmijë. A mund të më konsideroj një njoje në zemrën tënde, jam i divorcuar dhe me fëmijë. Do ta kishe problem ti, familjarët e tu, do tonin çumë mbledh mendjen e kokës, se pritet deri në këtë moshë që do një burr që është i ndarë dhe ka dy fëmijë. Nuk më ka ndodhur dhe tani nuk dua ta ndaj me thik, do pranoja apo jo, por mund të them këtë gjë. Deri para disa vitesh,
nuk do e pranoja kur. Ndoshta derisa jetoja me prindrit, sepse ne familjet tona janë patriarkale, prindrit, mami dhe babim, vinë nga një qytet i vogël, dhe unë gjithashtu, dhe nuk mund ta perceptojnë dot që unë të merja një burr të divorcuar me dy fëmijë. Ndoshta ato për nga dashuria që kam për mua do pranoni çfarë do lloj gjëje që unë të zgjidha në jetë, po vetëm nga paragjykimi i komshinjve, mua do më nxije jeta. Ermal, tani në këto momente, ta mbaroj apo hë? Në këto momente e mendon që mund të ndodhë një romans? Nuk e di, unë mendoj që dashuria nuk ka limite dhe nuk njeh. Në çështë unë do dashurohesha me dikë dhe do më bënte. Pra ti tani ke guximin. Do merja përgjegjësi shumë të madhe që të krijoja harmoni midis familjes që unë do krijoja. Bravo, doktore. Ti tani e ke guximin që ti thua familjarëve të tu të po lidhe me Ermalin i cili është i divorcuar? Në këtë mosh po. Po, e ke guximin. Patjetër, e kam guximin. Ata unë jam rritur emocionalisht, financiarisht dhe jam e sigurt që ata do më përkrahnin në zgjedhjen time. Ermal, më do more tani pse nuk e pranon këtë diçka? Jo, më do edhe. No. Ti mendon që ajo nuk është reale, apo nuk është reale? E para, dashuria... Mendo mirë. E para, atere, duhet të flasë shpejt apo nga dalë? Shpejt, se kemi 10 sekonda ko. Mbarova. Atere, dashuria është inexistente. Personi i parë që e shfaqe këtë ide, quhet William Shakespeare, Romeo dhe Juliet, dashuri baraz vdekje. Pra është inexistente. Ne rrim sepse ndihemi mirë me njëri tjetrin. Çështja e... Pelazgjis, pastaj që janë ato fluturat, Tatjana me Onjeginin, janë thjesht romane. Pjesa tjetër. Po janë romane, mos u kanë pasur flutura dhe jam i dashuruar. Po ai vetëm kanë bënë jam i dashuruar, besoj ta dashuroj. Ta mbaroj logjikën. Po ti më respekton. Ta mbaroj logjikën. Pra, kur vjen puna tek marrëdhëniet i divorcuar, i pa divorcuar. Po. Me fëmijë, pa fëmijë. Mos harroni që divorci para 90-s ishte turp. Ishte një katastrofë. Mos harro që para 90-s dhe mbas 90-s, fryma shqiptare ishte me fëmijët, po takuat babin, s'keni më punë në shtëpi, po takuat mamin, s'keni më punë në shtëpi. Edhe sot është pra, gjuha e urrëties, po, dhun. Dhe ne, sepse këtë e kemi të trashëguar, dhe e kemi trashëguar nga një element shumë i thjeshtë. Në momentin që në vëndin tonë, linte djalë, i afrohesht e pushka afer, a i mësohesht e merën e barutit dhe jotë nënës. Prandaj ne jemi sot ku jemi këtu. E kuptova. Prandaj dhunohet dhe femra, prandaj quhet... Po nuk duam dhe ti promovojmë këto, ndoshta. Së është qështje promovimi. Po jo, dhe nuk duam dhe ti promovojmë. Unë për shumë bullet gjithi dim këto. Atere, mos promovo këtë... Po nuk mund të më thuash mua nuk e reale, nga atë që mendoj. Po sepse nuk mund të... Filove nga aty shkove të baruti. Nuk mund e mund të mere me mentalitetin e primërve për jetën time. Tani, që jap, jetë ashtë që jap një shprehje të fundit për Bonën. Unë jam dakord që kjo bisedë do përfundojë në kafe, se Feliksi është shumë kavalier mes Sotirës dhe Feliksit. Shprehja e fundit për Bonën është. Nuk jam martuar kur, por u them njerëzve se jam i divorcuar, që të mos mendoj se diçka nuk shkon në mua. Nuk jam martuar kur, por unë i them njerëzve se jam i divorcuar, që të mos mendoj se ky s'ka në Terezi, se posu u martove në këtë vend, nuk je në Terezi. U mendoj që njerëz të tillë janë, siç i them në anglisht, people pleaser. Do të thënë njerëz që jetojnë për gjykimin e tjerëve. Në derë, sotit, mua, gjithve, si jemi Terezine që jemi martuar? Jo, u mendoj që secili ka zgjedhjen, ti ke zgjedhjen tënde që të martohesh kur të të doj qefi ty dhe askush nuk duhet të thotë ty kur të martohesh. Shumë divorcet ndodhin shumica sepse prishur ne nuk e kemi pasur institucionin e bashkëjetesës. Po. Dhe ky është problemi më i madh social. Për ta njohur njëri tjetrin edhe për të kaluar pastaj tek në rrjet. Aty pastaj nuk e di. Do vë bas se si do shkojë dyshja. Unë e bonon jemi pak kështu kavalier. Do të shkojmë në këndin tjetër të studios, ata do të çojnë disa shprehje dhe studime, do të thonë nëse janë pro, kundër apo kanë një alarm shqetësues. Shkojmë tek në rrjet me Feliksin Sotirën dhe Bonën, diellin e programit. Rikthehemi pas pak. Në rjetë, do
japim për të skuarit tanë disa studime që janë dhënë së fundmi dhe ata do japim përgjigjet e tyre, po jo ose alarm nëse për ta duket diçka shumë e madhe. Kështu që kalojmë normal tek studimi i parë. I pari sapo ka dal pak me ile se e lexuan, por ne kemi muzikën nga Samueli. Njerëzit që dekorojnë pemën e vitit të ri, herët janë më të lumtur thot studimi. A jeni dakord me ata po, që bëjnë pemën që në një shkurt? Po, jo, ose alarm shënojni, po, jo, ose alarm, koha juaj mbaroj tani. Shohim pak çfarë ka shkruar soti, po. Bona çfarë ka shkruar, po. Po, sikur ta dinim. Sikur ta dinim që Grinchi festave është. Përse jo? Është Felixi. Përse nuk jemi më të lumtur? Ne që e vëmë pemën në shpejt. Sepse mund të jetë antistres. Mund t'jetë dhe antistres? Kure bën pemën ti, Felix, në shpinë tënde, apo s'ka kur një pemë? Me 15. 15? Shumë varë. Shumë varë. Duhet ta kisha për me një në ndërë. Kure heq? Në fakt, duhet e bën në shkurt mujnë e mocave. Kure heq nëse e bën në 15 orë? Besot e 6 janarit? 4 ose 5 janar. 6 janar. Soti për ty është një ritual që bëhet 6 me 6, apo 10 orë? Ka dhe ata që e ka nisu që në nëntor, nuk është shaka, është bërë trendi Instagram. Si që hapet Christmas Market, që hapet 13 nëntor, unë e bëj pemën me 15 nëntor. Pra roga e nëntorit shkon ka për dekorin. O qa bërë në Sofi se njële fëtu. Rëpësi ka t'je me lumë tërë pasaj. Po pëse t'je për energji, sa futesh në shpi, është energjia që t'je për shpia? Më jep super energji, më regulon humorin, dritat, ngjyrat, më ndikojnë shumë mirë psikologikisht. Po për t'i bëna? Bona? Për mua në fakt... Se t'je pak edhe me skulturës amerikane, po. A t'je nëpderohet komerç me gjithë situatën festive. Kurse për mua ka një vlerë akoma dhe më të madhe. Në fakt nuk është pema vitit ri për mua, sisa është pema e krishtlindjes. Okej, se shqiptarët janë mësuar me vitit ri. Me vitit në ri, po unë në fakt e kam të vendosur pemën, por ajo më kujton edhe mesajet që janë mesajet thella njëtën time, se që është mesajet krishtlindjes. Edhe kjo më bën mua që të jem shumë, kam shumë shpres për vitin tjetër, edhe që më kujtojnë ato fjallët inkurajueset që unë i gjej në këtë rast, tek mesajet krishtlindjes. 6 vjetor me 6 janar, apo më herë? 1 vjetor me 13 janar. Me 13 janar. Shë që Felix, përmoj e njerë, së ku i djenë, basë mund të njerë. A e ka darë mund e 15 vjetor, arroje. Unë jetoj me shlibrëve. Tani ka përpyre për Felixën. Mirë në 15 vjetor që e bën pemën, po dekori është aji i dymishit, apo i ndronë vit për vit? Topat, ngjyrat... Jo, është i njëjti. I njëjti, po... Dy mishë. I njëjti. Bravo, Felix. Jo, dy mishë pak ma afër, po është i njëjti. Po, shkon do një pak, shkon do një top, do t'i. Shkon do një dëgjërruet. Zakon një shtoj topa, po shtoj aty ku duhet. Okej. Paroni për me vititrisë, mund të kapi reja këngën tope, tope papagallo, sani, por gjeri është kundra muzikës aheng greke, kështu që nuk e bëjmë. Blerja i gjyrave me para fizike? Më falë, e fundit, më falë, Krisa. Me dekoru qdo vit ndryshës, edhe kjo është tendencë, tani, me që jemi në këtë... Ndryshime të vogla, muan përqet me ndryshime të vogla. Jo radikale. Jo, ta fillë nga e pare, më vjen dhe kesh t'i hedha ato të vjetë. E kuptova. Tani është koha për Krisën, Krisa kërkojnë ndjes, po... Blerja i gjyrave me para fizike ju bën më të lumtur të studimin. A jeni dakord që të blini me kesh, se keshin ka leset o vlanë djene në lekut e prek, se sa me banë që së duket asgjë. Koha juaj mbaroj tani? Po, thot sotira, normale mbi kesh me zëmra, hëmi bona. Jo, thot bona. Po, qa bën mi jona, bona, mualë. Po. Pa, Felix. Shqyrë që Soti dhe Felix janë e një mëndje. Ta quajnë programu të mbyllur. Pse jo? Po, sepse në fakt, unë personalisht flas nga eksperienca ime, kur e ke një credit card, edhe thjesht e kalon, aty nuk shikon sa shumë hargjon, kurse kur i ke lekët shumë fizike, në i farë mënyre, si kur nuk më pëndajsh të lumëtur. Më falo, po na ku i e rritur, kjo është të në Amerikë që ti themur këtaj, po ajo shumë a... Se është vetë majo, problemi... Shumë e lekve, po kur pasta i argjon? Unë kam portofol të malë t'i ke pagjon. No, problemi i kartës është kontroli. Mua nuk më ka pëlqyër kur kontroli. Po, na, urdo. Të marri vesh gruaja sa argjove si argjove? Jo gruaja, jo gruaja. Shoqa. Patronazhistët. Sofis,
të të jap 1000 euro të bësh dekor për pemën, ti të jap kesh apo më mirë bëje kështu me kartë? Pse je me keshin? Un kam shumë qejf të shikoj një herë, nuk e di më rregullojnë humorin. Pastaj po ngjyra. Pastaj pas ngjyra e lekut. Patjetër, ngjyrat kur janë më të errta, më pëlqen më shumë. Kto që janë europiane. Po. Lere, zë ndikon euro, si jam vlen, ndikon shumë psikologjikisht, me së drejtën. Pastaj, patjetër që do shpenzohen, se unë kam antistres, vleri, e më thënë... Je shopaholik. Fix. Nuk është do një gjë këshu për trenari, por realisht më regulon humorin. Po një jetë kemi tani, më vjen keq. Ja kua e zonjave, a kemi një jetë o zonja? Një jetë. Po, plasim po termal, se më na unë zijeta. Kesh, kesh, no? Kesh. Kesh, only kesh, po. Kallon tekstu divi tjetër. I fundit për momentin. Unë jam me metod në vjetër. Sërish ka të bëjë dhe fajat. Paketa fiskale 2025 propozohet që pagesat të bëhen vetëm në lek, gjo kush paguan me valutë. Të gjitha pagesat vitin tjetër të bëhen në lek, mjaft me euro, dollar, shohim valutën, shohim këmbimin, jeni dakord që leku të jetë dominanti, po jo se alarm, koha juaj mbaron tani, sot i mashtron, po jo apo alarm. Ma tregon tani. Po thua po. Po thot po, bona thot po, nuk e do me dollare, që ditë që me. Alarm. Tani, pse Feliksi i thot që është alarm? Se është alarm? Këgjëja. Euro ka rënë. Se që është e euros që ka rënë, problemi është, ne aspirojmë shkem drejt bëhes, dhe ne ndalojmë një nga monedat e bëhes. Duke qenë që Kosovë është shtetiri, në Kosovë është euro. Po. Ata nuk kanë leku në tyre. Monedën vendasë. Monedën vendasë. Atere, pse këtu fillon dhe kufizimi? Në kjo, sepse këtu për bëhet loj për të rëzuar euron sa më shumë. Sa më shumë rëzohet euro, aq më shumë... Po që zotë leku? Jo leku, sepse kjo gjë bëhet vetëm për 5 veta. Nuk bëhet për gjithë shtresën e populatës. Atere, qarë do ndodhi nëse një personi, ty ose mua ose zonjave, në një moment nuk ka lek në gjep, po ka vetëm 50 euro. Atere, si bje dë hynë shërë me lokalin, dë hynë shërë me marketin, nuk ka qenë shapur. Pra të tua që nuk është një kush që mund të reguloj situatën social-ekonomike? Jo, jo, është parimi vetëm, paraja nuk ka ngjyrë dhe erë. Mjaftë që të jetë në gjepat e shqiptarve, lek, euro apo dolar? Euro? Kena pas sa euro, pas sa ka shkuar o sotit tani të mërë. Po i bajmë aty, bajmë një euro, po në thonë, po... E thashtu, sepse tani kohët e fundit të ndodhë që në përvëndet të ndryshme e marin kursin si që duan vetë. Po. Edhe më ka ndodhur disa herë që kam humbur në momentin që kam paguar me euro, dhe kjo është që pëse mu zgjodha që të paguaj me lek. Por deri sa jemi në Shqipëri, t'japim rëndësi leku tonë, change ka që do të petra. Po, bonu për shumë dhe kupon nëse i gjenë nga 1000 dolar të fshevra. Mua më ndodhë këshu kur dua të kursej, e kam këshu si më shbërë si psikologjike, kur dua të kursej, baj euro, se e kam shumë problem të paguaj në euro. Kurse kur dua të paguaj, më vjenë më natyrshëm me lek. Nga 1000 dolar i ketë fshevra, i ruan këshu për fanatizëm, kam dolar shpi. Po, pa tjetër, pa tjetër, po. Por, unë mendoj... Mos më thoni ku e ka shpinë, se që a japim gjithë pjesën. 1.000 euro, sot që janë gjë 1.000 dolar. Po, nuk janë gjë 1.000 euro. Por, unë mendoj që pjesa e lekut, nëse ne do t'ishim, normalisht, unë tani mendoj edhe pak me mendim të kulturës shqiptare, po edhe pak, ati ku kam intuar, dhe më pëlqen shumë të kjo pjesa e qëllim shmëris, edhe në mënyrë se si, do më thënë, nëse unë do paguaj, blete me pagesat e mija e tërë tërë, unë do jemi qëllimshme që të shkoj t'i kthej lekët, atyre kur është ajo ndryshimi lekët i kursit shumë i mirë, dhe pastaj do jemi në gjëndje që të pagojnë me lekë. Me lekë, me lekë. Mirë, me lekë pa lekë, si do që ta kesh, ne kemi një dashurit të madhe për Sotirën, Eduard Rokacu tani, për Bonën, për Feliksin, i cili tregon gjithmonë që pasi Luani që jetë një kavalieri, ta bishti Sotira. Falinderit ishit në program, falinderit Krisa. Falinderit. Shihemi pas pak, kjo është për ju, duan të rokitja nga e djela jonë.